Përshëndetje njerëz, unë jam Arizonrr temaj, edhe sot jem ka dojna, i na orë në fakt që të Elfedini bashkë me vllaun Elfedinit Albionin. E kena që të kjerë Elfedini është në gjomë. Jena ka dojna mi marë që to, pas që e dini tonë qka janë. Nuk e di janë a dalin bëllë. Këtë kjerën mi a kapë. Këtë. Mas parti ko më bëllë Elfedini në vëzë sepse makinin që të palam kjerën. Kështu që njerëz. Do këtë s'kam që ka me vazhdu me folë, pas me janis me ja kap Elfedini kjerën, se më nuk nasha dhe më qu. Nëse është që si më ka mujë me kap shpejt, e lojmë të kon kamerën edhe më njëmën edhe vlau Elfedinit. Njerë për janisëm. Do këtë ka gjapunë është, ta? Ma që ka me pas... Ma që ka me pas punë që të... Pa në më që Elfedini tash të njëtë në ashirë, i snelë. Njerëz, kështu vanën mjëllon juve me këqyrë, kështu që po vazhdojmë në këtë pak edhe ju kalzojmë ku kena më rri të nëshe. Shire. Vazhdojmë që ka ju bënë gjatë. Albionin. Njerëz, bëni një like nëse do një me bo apet kësi aksion në vënë me Albionin me vllaun Elfedinit, me ja bo Elfedinit në prank që të fort. Jepe një like. Shpinë për shpinë se qyrin për mas. Unë Elfedinit ku qotë në parë në pjë. Në mund një më telefonin dhiri? Ja marë. Okej njerëz, nuk jem ka dojnë më nga dalë se vetëm edhe që kjo më ka me jetë, edhe Albioni që ka. Për momentin është shto. Po atë kom nga buone që s'ko marrë ma shumë. Për momentin. Okej njerëz, përfundoj, kjo pjesë nuk është, po thjesht që kjo pjesë, puna se nuk na dulen. Kuj. Ha? Stash me shua. Po. Okej njerëz, vllau Albionit shkoj me marrë një kimik edhe që duna m'ja shku prank. Në fund duna me shti me hinë kërë. Hajde, a ki pa shkimi? Për që s'po kap ka këtu. Shkuj. Së muj kështu. Ama e shkuj? Shkujt madhe. Hajde. Edhe, it's a prank!
Kështu që ta shkojnë ka dalë. Ta çojnë Alfedinin, ama nuk pi kallzojnë na fill çka ka ndodhur derisa të kfjellet. Fshim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ai çka ke fjell? Ti shesh vetë. Që se kena një surprizë për ti. Për surprizë. Shumë e një surprizë shumë mirë kena për ti. A i ki ditëlindjen? A që se kena një surprizë për ti. A lo lavo pak? Të që fjellë. Fjellë pak të. O ka të pret një surprizë shumë e madhe, shumë e mirë. Shumë. Ki më gëzu. There we go. Ai që ke fjetë. Këtë është esenca njerëz se nuk është ka na qohet e shkëdini. Pëllojnë edhe pak të 10 minuta e shkona si alarm t'ju. Jo, më shfar të poshtë. Okej, njerëz. Kjo është Elfidin Berisha, hajde. Veç ka dolim? Hajde të poshtë, ja, ecë ma përpare ti. Hajde, është. Mësë i shirë. Bara golfin, Ty nuk është me pas mjë e gjitha. Hajde, ama? Ajde, në zo. Aha. Hajde. Në bashkë golf. Që është... Pa, dhe që është esenca. Hajde. Majte. Që ka mërëna? Ai që ka mërëna nuk e di. Hajde, herë, ka që ty. Ka ta të qele. Hajde këni, hajde këni. Që ka? Që dhe thonë? Prank. Kini prank. A në këtu me po me di qa ka në gëpek. Amo. Që në gëpek, që në gëpek. Që në gëpek. I do bërë? So qelet. Ska sa më shajt tam. Veç në sen. Asë të njës këna me hek. E ke ve. Në qërën punë në pik me në gjithë. Më këfil. Të një më e përse lakëm. Ja, ma. Le të tek paket. Ma se tu i hek bëhet nervoz. E përtëm pak. Po pak ma shumë nervoz, po. Do më thonë njerës, mas s'ko ka bo nervoz, për që të sen, shkrumin direkt që ka mu i bo në kërë tjetër gjuhë. Unë ka sa tretra më më kanë qinë por. A në Sa shumë pas. A do me ndinë gjëzua? Për që ma ka po kjerën? So ka shë këpja tjeshët. E ka pa. A ka pa? Po. Po. Dol. Gati, Elfidin. Ati një më i lëta. Jo, veli që du. Shko veja e kje, sik? Po të nërë mi qita? Jo. Së patë ma shumë, së kërëm qita? Së patë jo, s'puna ma shumë se patëm një të krejt. Gumave, rrethve. Kështë që, për përfundojmë videon qëto, a kina e fjallë për fund të që? Jo, dhe kur që esh. Vesh, më pasë një nëzirë punë në mëngjes.
Faleminderit shumë për bashkëpunimin. Ju mirëpres përsëri. Njerëz, inshallah ju ka pëlqyer çiko video. Bëni like and subscribe nëse jeni në këtë kanal. Shkum një far ideja për prank mi bo Elfedinit. Kështu që muni edhe Elfedinit mi shkru far prankje për më mbo mu. Faleminderit shumë që video shihemi në tjetër.